Më shumë se 1000 pelegrinë janë evakuuar dhe dy të tjerë plagosën gjatë shpërthimit të një zjarri në një hotel në qytetin e shenjtë musliman të Mekës në Arabinë Saudite. Incidenti ndodhi vetëm 6 ditë pas rrëzimit të një vinçi që shkaktoi të paktën mbi 100 viktima. Autoritetet saudite thonë se zjarri shpërtheu në katin e 8 të hotelit 11 katësh në lagjen Azizia. Zjarfiksit arritën të shpëtojnë dy pelegrinët e plagosur dhe 1000 të tjerë u evakuuan të padëmtuar, tha Agjencia e Mbrojtjes Civile. Autoritetet saudite nuk kanë dhënë informacione për shkaqet e zjarrit. Zjarri ndodh vetëm 4 ditë përpara festës së Haxhit dhe 6 ditë pas rënies së vinçit në xhaminë e madhe në Mekë, ku vranë më shumë se 100 persona dhe qindra besimtarë mbetën plagosur.